Gjykata e apelit kalon në fuqi vendimin e shkallës së parë për dënimin me 12 vite burg të rojës së shkollës 9 vjeçare në Babru, Abaz Doga, I cili abuzoi seksualisht me një nxënëse 15 vjeçare. 65 vjeçari është shpallur fajtor për veprën penale marrëdhënie seksuale me dhunë me të mitur dhe për shkak se gjykata e Tiranës pranoi gjykimin e shkurtuar, dënimi ju ul nga 18 në 12 vite burg. Po ashtu është lënë në fuqi vendimi për dënimin me 7 vite e 4 muaj burg të Klajdi Poçit. Ndërsa dy të miturit me iniciale R.O. dhe F.B. të cilët ishin përfshirë në abuzimin seksual janë liruar nga burgu. Ngjarja e rëndë u zbulua në muajin mars të vitit 2020 pasi e mitura vendosi të denoncoi ish-rojën e shkollës Azem Hajdari dhe tre të rinjt. Në dëshminë e saj, e mitura ka rëfyer se si Abaz Doga e ka detyruar të kryej marrëdhënie intime me të duke e kërcënuar se e kishte fotografuar me një djalë dhe imazhet do t'ua tregonte të gjithëve. Ajo ka treguar për grupin hetimor se është abuzuar seksualisht nga 65 vjeçari në prill të vitit 2019 në një banesë dhe kjo ishte hera e parë që kryente marrëdhënie seksuale. Vajza është shprehur se për disa muaj nuk ka pranuar kërkesën e Abaz Dogës për të kryer marrëdhënie derisa një ditë ka parë emrin e saj të shkruar te muri I pallatit. Ajo ka thënë se I moshuari e kishte filmuar gjatë aktit seksual dhe me këtë video e shantazhonte vazhdimisht për të kryer marrëdhënie. Këto pamje filmike kanë rënë në duart e Klajdi Poçit dhe dy të miturve me iniciale R.O. dhe F.B., të cilët gjithashtu e kanë shantazhuar dhe e kanë detyruar vajzën të kryej marrëdhënie seksuale po në banesën që përdorte Abaz Doga. Gjatë kohës së karantinës, Minorenia ka qëndruar e izoluar ndërkohë që një ditë së bashku me një shoqe ka dalë nga banesa për të shkuar në shtëpinë e mikeshës së saj. Në atë moment Abaz Doga ju është vendosur pas duke e kërcënuar, por kur vajza s'ka pranuar, ish-rojja I ka telefonuar të vëllan duke I thënë se ajo kishte dalë nga banesa pa leje. Pasi prindrit I kanë kërkuar llogari, vajza ka rëfyer abuzimin që I kishte ndodhur nga I moshuari. Megjithse një veprim I tillë është bërë hapur ku fjalët denigruese ishin shkruar në muret e shkollës, lagjes dhe pallatit ku banonte vajza, askush nuk ka reaguar për të parandaluar një abuzim të tillë seksual, por edhe psikologjik.